إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد تداشر شمت اندروم جماتلي vllazën besimtar, të gjitha falënderimet dhe tërë lavdit i takojnë me të drejtë Allahut Dhul Gjelal. I lutëm dhe i përgjerohëm madhnisë ti. Është i vetëm dhe është i veçantë, i pari pa fillim dhe i fundit pa mbarim, shumë selam e i qojmë Muhammedit alaihis salam, i cili mbetët për orë vul e pejgamberis derin ditën e lahtarisë, në atë ditë kur gjithë njerëzimit do të dalin para Allahut krijuesit gjithësisë. Respektivisht, është Allahu i cili do të mbetet për shkak se nuk ka fillim, edhe nuk do të ketë mbarim, e pastaj do të ringjall njerëzit, e inshallah Zoti me madhninë e tij, me rahmetin e tij, edhe me dashninë e tij që ka ndaj nesh, e jo me veprat tona, por gjithmonë duke synuar me rahmetin e tij, ai të na pranoj edhe të na shë me sytë e rahmetit ti. I lutëm dhe i përgjerohëm madhnisë së ti, për cilin na jemi shumë mirë njës për të mira që na i ka dhuru. Vlazën të dashur, sët do të jam shumë interesum që të gjithë së bashko të arrim knatësin e Zotit, mënyrë që Allahu tjeti knaqër me ne. Allahu thot me Kur'an, wa ridhwanu min Allahi ekber. Knatësia e Allahut është ma e madhe se gjithë shka tjetër. Njerëzit për këtë ajet kanë bo sakrificat të mëdha. E në mesin atyre popujve, të cilët pat burra edhe gra, besimtar e besimtare, që dhanë gjithë shka për të arritë knatësin e Allahut, ka dhe do të mbetet prore me emrin e Allahut njerëz të cilët do të synojnë me arrit knatësin e Allahut. Edhe duke synu për me arrit knatësin e Allahut, do të mbesin emrat e tyre me emrin e Allahut në faqet e bardhët historisë. Në të faqe, në të cilat nuk shënohet emrat e atyre njerëzve që ufshin burra apo gra, pa e pas një synim të caktumë. Ata janë vllazën cilët e kanë synu knatësinë e Allahut. Zoti, në përmjet pejgamberit tina ka mësu që çdo gjumë është mirë surën Kef me këndu. Surja Kef i ka 110 ajete. Fund surës Kef është një ajet i cili lën mbresa. Flet Allahu për knatësinë e tij në mënyrë tërthurazi. Thot Zoti, "Femen kane yerju liqa e rabbihi." Kush do mu taku me Zotin e vet? Veç në jamanë çfarë thot Zoti? Kush do mu taku? Subhanallah. Po të thot ty njëri, ti apo dën? Ti apo dën? Ka thonë, felja amel, letë punën, amelen salihan. Letë punën veprat mira, edhe ka thonë, wa la ju shirik, bi ibadet i rabbihi e hada. Mos t'i bën Zotit shaq. Kur mos t'i bën Zotit shaq? Djetartë e prej tyrë është Abdullah ibn Mubarek, një djetarë shumë i madhë, e ka komentu që të fjallë, ka thonë, a i cili dënë me konë, kënaqësit Zotit vetë, e mu taku me Zotin e ti, në ditë kiametit, le ta bën një vepër për hatër të Allahu, që me qatë vepër Zotit e qënë gjenet. Kush është aji? Aji i cili e bën njëtë për izet Zotit, për me e frenu mlefin e vetë, edhe me i dhonë për parësi Zotit vetë, nuk është letë, por aji që e ka bën njëtë, për hirtë Allahut, Allahu ja mundësën vetë. Andaj e vërenti gjatë historisë, ka njerëz të cilët kanë mujtë edhe me nxirë hak,
kanë mujt edhe me i realizu dëshirat me cilat nashta me hak e ka pos, mirë po për hotër të knacis zutit, për hotër rizaz zutit, se rizaja zutit o shumë e modhe, zutim dyhen në Kur'an e ka përmen, ka thonë, ata të cilet, është Allah i knoqën me ta, po edhe Allah, përveç që është i knoqën me ta, po edhe ata jenë të knoqën me vendimin e Allahut. Na vlozën shumica absolute, na e kena gujën plët, thujna puj, jena të knoqën me Allahun. Deri sa nuk vinë në një pikë kritike, kujt mi dhonë për parësi. Kur ti je për parësi Allahut, para interesave tu, para knacive tu, që atëherë dije se e ka arrit knacin e Zotit tënë. Vetëm për një pol njerë Zotit ka thonë, Allah është i knoqën me ta. A si shoqëni, a si individ, knacia Allahu do të bortët brez pas brezit deri në ditën e kiametit. A si shoqëni, e ka përmen vetëm shoqënin e Muhammedit a.s. ka thonë, me ta është Allah i knoqën. E ata jenë të knoqën me Allahun, jenë të knoqën me vendimin e Allahut. E për më konë të knoqën me vendimin e Allahut, Allahu ma sprovan. Me këqyrë na, se në komoditet, na tonë thujna dujna Zotit. Kujena që të popullë ishtë lirë, na tonë thujna dujna Zotin. Ama kur jena në veshtërsi, edhe jena në pozicion, a mi alon Zotit, a me mor hak, nuk është pyetje vetëm në gjak, po a me mor hak me çfarë do kapacitetit të mundshëm, nëse je përparësi Allahut, që atëherë dije se ti për e dëjshë Allahun hakikat. Omeri, radiallahu anhu i cili logaritët një prej herojve tun, prej matë mëdhejve, matë veçant, matë dalund, e ka pos një cilësi se u konë shumë i sinqertë. Edhe atë sinceritet e ka shpërfoq. Edhe nëse u duk në shikim të por se është i gabum, por vitë se u koni sinqert, edhe fjole gabume e ti ka rezultu me i bret me morë mësim. E nësët e 1400 vjetë morë mësim për asoj fjoles që me morë kështu në kontekst, por thu aman jara be qysh ka mujtë me thonë Omeri këto. Ka thonë pejgamberi a.s. nuk e arrini knatësin e Allahut, pa më doshtë mu mas shumë ti. Omeri u që unë kom ka thonë, unë e du ty ma shumë, ja Resulallah, se e vlatë të mi. E ma shumë se vlaznit e mi, e ma shumë se familjen tem. Mi po ka thonë, ma shumë se vetën nuk du. Qërte, u koni sinqertë. Ka thonë, ma shumë se vetën nuk du. I dërguar i Allahut i ka thonë, ja, Omer, nuk e pranën Allahu këto. Deri sa unë e jam ma i doshtun të ti, ma dje se sa vetë vetja jute. Atër Omeri ka thonë, vëllohi, ty du ma shumë se vetë vetën tem, pse nuk e pas ka ditë. Kjo dëshmë se nuk e ka ditë. E thashë fillim të hytëbës, një fjali për cilën duhet me zhu kurrejshë shumë të modhe në gjithë këtu edhe une që për flasë, edhe ju që për ndëgjani Zotë ju në ruftë, ju poftë ma amurë, ja rabin dunja dhe në akherat, si shoqëni, është e vetëmja shoqënia elitore e Muhammedit a.s. shuk të ti, që e kanë arritë komplet knatësin e Allahot, për që ta në hytë bezë bë me fullë, se njoni me bo vaki me fullë, krejt në shkëneve pështë. Njoni mu habit në telefon me nejtë, krejtve në shkëm pështë. Se që këj badet, du të mu kry bashkë. Këj badet nuk mundet mu kry une shumë, të ngu, ti mos mu kosh heq i interesumë. Këj badet mu bo bashkë. E pse sahabët e kanë arrit knacin e Allahut, ko shumë arsyje. E kanë fjollën si tënësi, asë individet e nësët, kena ko burra shqiptaria që e kanë arrit knacin e Allahut. Pse kure përmenë Allahun e zgodë dërën e folë gjokun për hirë të Allahut. Ko burrat e cilet, kër i ka lypë atë dheu, ka qëndru si burë, e ka posë deken, ka ro shëhid, e ka rritë knatësinë Allahut. Si individ, ko shumë, edhe mos të alohë zëti pa ta se në alë qënë tuka. Amo si shëqni, si tëmësi,
prej shumë arsyeve se meritojnë sahabët me posedu këtë titull se kanë meritu knacinë Allahut, vetë një argument historik për jausili. Nashta si ka shku menja kur, mirë po merë në pejmeje. Në luftën e Uhudit, ju zhvillu dy beteja. Betejen e parë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka fitu luftën. E ka fitu betejen. Mirë po, a e dini pse? Për shkak se kudra, pozicioni ku zhvillu beteja e Uhudit, haxhit ku shkojnë, e inshallah ja mundson Allah ju me shku me po vetë, dëshmi e gjallë, kudra e Uhudit është dikon e gjallë 8 kilometra. Edhe ofërsoj është një kodrinë e vogël, edhe halosët është aja. Që atu i ka caktu pejgamberi Aliseron 50 shigjetarë. Ka thonë, ju që tu nuk u dzëni me lëqu pritën. Edhe nëse na shini, ata tu na prejë, tu na gri, ju që tu kini menaj. Si me posë shpinën sigurt, a kini parasysh, pse? Po ka thonë, edhe nëse na fituina, ju apet që tu kini menaj. Ata ka thonë, a umërën vesh, umërën vesh. Që ata 50 vetë vllaznie kanë bënë gabim trashanik. Njoni pej tyne ka bënë gabim trashanik. Se njerëz janë si deva, ka thonë pejgamberi alisenon pej 99 një dhyn, subhanallah. Hadithu sahi. Njën gjuhët lëmë të shkojnë mas ti. Si do mos në luft i rrëk njës panika, në kriz. A ke po para 3 vjetën, a kur ke shumë Covidin, njoni dërë, dhe, o, kena me mirë pa buk, për 3 orë u hargjun dhe për të milit, spat milë. Qashtuna jena të pregadet, jena shumë bomin paniqar, nuk e dënë Allahu paniken. A dini pse? Se shejtoni ko armën e vetë kryesuarën të njeriu paniken. Si të bosh ti paniqar, ty të hup arsyja. Si të hup arsyja, ti punën në mjegull, sy t'i kia më nuk she. Edhe vlazni, kur zhvillu beteja, e fitoj pejgamberi alejhiselam, edhe nisën mi njëk armisht. Tu i njëk armisht, ata 50 atje pikëshyrin, njoni për tyne tha, hej, burra ta shatyne, po ku vendujnë ata me zveti. Këshyre këta fitun. Edhe tash këta kanë me ngo mas pasunis, e kanë me i morë pasunin, e na kena nejt, këtu neve s'na jep kërë kush kur gjë. Këshyre ti, subhanallah, që shejtoni që ka bënë. Njoni për tyne u që tha, o burra mërë, mëni mërë, tha se, na ka thonë pejgamberi që të me nejt. A.S. Nështu du të menajt. Ja, tha, o kuj lufta, mos kena qa menajt. Prej 50 vetave, 5 qëndrun, 45 u lëshun. Mas, than, u fitu, u kry. Në të kohë, Khalid ibn Velidi nuk u ka musliman. Pes lortit e ka prit qatë pik që po bjen. Kër e ka po, qëro, atër pejgamberin A.S. e kanë glabru thutit me shtinë sëndveqë. Edhe kur e vendosën në mes, ato i ka hup Resulullahi 70 vet, e ka hup migjen e vet Hamzën, edhe i ka thyrë dhëmt, sallallahu aleyhi wasallam, deri sa ka hadith, Gjebraili, i ka qu flotrat e veta në tukë, mës mëro pikat e gjokut pejgamberit në tukë, se i bëjke Allahu, i dënejke i bëjke hlaqë. A që konë rëzik jetë Resulullahit alayhi salatu wassalam. E tash, këtë histori tonë e dini jo. Unë s'ja u kalëzova, pëse ju nuk e dini. Po vesh një pikë po më interesantë, që tonë nuk e dini. Që ta 50, kush jenë? Se masi erdhë Resulullahit e prënën mes, a i thujnë matë që i bordhin, matë lesën, e sjellën Resulullahit të plagumë, zemra, ju kështë qa e shpirti se kështë po Hamzën të masakrum. Edhe na ta i erdë Gjebraili. Thana, ja Resulullah halotha si këna lëshu armët e ti këtë dorzu. E, u qua Abdullah ibn Mesudi, tha ja Resulullah, kana erdë kjo humbje neve. Allahu pe 7 pol qiv, pe i thëtë Muhammedit sallallahu aleyhi sallam. Kull huve me në endi në fusikon, kjo i ka orë për shkak juve. Ju e keni lëshu pritën. A 1, 2, 3, 4, 5, për këta e humbën. Pyetja dhe urtësia që nxjerrën e pa. Deri sot,
e deri nimi deri në kiamet, kur ajo shoqëni, kur nuk kanë leju me urdhën të Muhammedit a.s. mi u kallëzu kush janë ata 50 që kanë shufrunin. Që e shkenca e vargut hadithit në islam është diçka, nuk o shkencë mbut që është transmitu diçka për pejgamberit a.s. mënyrën më të mirë të mëshme se sa jeta Resulullahit a.s. E djetarë thujni e bëjni pyetje, pse nuk është transmitu për shta 50? Pse është bo me urdhën pejgamberit a.s. Ta kanë gabu, ama gabimin e tyne njerëzve nuk e në mi kalzu. A dini pse? Sa ta e nkon bet e dikujt, e nkon burat e dikujt, e nkon vlozën e dikujt. Hej, deri kësi deregje. Kjo dëshmon për një ndërgjeshmëri, kur njerëzit gabojnë, ka posë qasi i tifoku, thujnë pleqë, qasi unanime, që me respektu vendimin e pejgamberit a.s. Këta kanë gabu. E mirë po, gabimin e tyre kena me amlu. Edhe nëse në ka kushtu me jetën e 70 burrave, edhe nëse në ka kushtu me jetën dhe plagosin e pejgamberit a.s. E për që ta, kjo shoqëni e ka meritu me kon shoqëni e cila ka synu kën knatësinë e Allahut. A pe vreni? Na sot nuk e dina, djetarët më të mëj nuk e din, ata që konë para tyne nuk e din, ata që konë para tyne deri nuk e din, deri sa dhe vetë ata njerë që s'kanë prezentu në luftën u hudit, nuk e din ku shenë ata 50, veç dinës, veç se 50. A pe vreni vlazni, qëfar njerëz elitor, qëfar shoqëni e beku më u konë, me një fjallë kanë morë vesh tonë. A sot, diplomat që shleperin të arzojnë, janë gjendje mizën të bëjnë bullë. Edhe krenuhën, edhe të njëjtën kohë munuhën me lupë me të këqyrë. Kënë këtë shoqëri, këse njerëz na jena, pa e përja shtu, dikush ma shumë e dikush ma pak, mos me ndoni që i bereqeti malë kom e kom. Pra ndaj për me shpëtu dënimit të Allahot, se si pupëllin a që shumë peshë, na duhet mi posedu dy elemente. Të dy atë jena në varfëni, mos harrëme. E pora, fëmi shumë pak kena, mos ko fëmi që shka posë për pora, e në kratë fëmive, pështuj njerëzimi, mos harrëni këto. Përshta duhet me po fëmi shumë, përveç që është interes nacional, është interes kombëtar, edhe është interes fetar, por është edhe një interes tjetër që kena harru me përmenë, së du të me përmenë, vlozën të doshër, është se në kratë fëmive nuk në denën Allah. Një. Edhe dyta, pleshtë e kam përmenë, e unë ku menu që është fjole ty një pa ishë hadith, aje hadith është, që thujnë, po elhamla në kratë fëmive, e në hyzmet hajvanatit në pështon zoti për denimit. Ta është hajvanat s'po mojnë, lëpë mojnë është ka hupë, e ki parasysh, e mundësia me në dëndu Allahu, për shkak se në që peshë si popull, edhe kërkonin but, halos këmë një, në asë këmë po, që e ka doshë zëti ma shumë shfund shekullit 20, edhe në fillim shekullit 21, se sa shqiptarë, edhe mas po këtë mi atë ditë, zëti të sena, halos këmë po, asë këmë një. Andaj, na e lypëm një si gjenerate, si kur ata burra, cilët e kanë zirë në parë realitetin dhe të vërtetën. E kjo arrihet me një disciplinë. Nëse dojna me posë shtetë, se armiku jo shëkullor, po shihet, shfar strategjish ko kundrejt këti populli. Kërkunja nuk ja plecujnë ambicjen ma shumë se sa me e shprozë Kosovën për i banurëve të soj, se sa vetë Serboslavis. E lësë Allahumë në audhëzu. A i ka mundësi. Pra ndaj të qëndrojmë, të bashkumë, edhe të jam lëjmë një tjetërit.
e të dhujmë kërha njëri tjetrit, se ata për gjehnem pidhujnë kërha njëri tjetrit. Për gjehnem, vëllohi për gjehnem pidhujnë për parësi. Ana, po mundu me minë zirë njës pi gjennetit, e mi qunë gjehnem. A Allah në ka dhonë një detyr tjetër neve. Detyra ju në është minë zirë pi gjehnemit e mi qunë gjennet. Ju e kundër ta. Allah në aldëzoft, e në falë, e në bashkoft. Falim dërishë. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد Vllazën të dashur, thëtë Allahu me Kur'an, wala tehinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni, edhe mos u dobësohuni, se jeni më të naltit nëse jeni besimtar. Të gjithëve faleminderit që gjetët kohë, me ardhë, me na ndëru, edhe me folë këtë namaz bashkë. Po dy njerëz këtu që i kam të veçantë, nuk kam qare pa i përshëndet prej këti mimberit. Të dy e kanë historinë për bashket, po të dy se njëu fi njëri tjetërin, se tash do t'i njeftoj pas namazit gjumos. Të dy të kanë folë gjakun e djallit për i zetë zotit. Njoni Arsim Syla para 10 vjetë, tash koincidan, fiks bohën 10 vjetë e një javë që e ka folë gjakun e djallit këtu në gjami. E përgëzoj për sabrën e ti. Tjetër është vllai un Besim Hyseini, i cili para një muje e ka fol gjakun e djalit për hir të Allahut në Prishtinë. E sot e ka musafer. E nderoj, e respektoj, i du, të nderoj të vërtet paqës, të respektit, të nderit. I dhosh Zoti këtyne selamet. I dhosh Allahu marifet. Edhe jam i bindur se këta e kanë arrit knatësinë e Allahut. A e dini pse? Për shumë arsye, po të vetmen arsye, që shumë pak e keni lexu, e shumë pak e keni një, e nashta kur se keni një, po tash më në mesë, tash për u kalëzaj. Sa i cili fol, a i të Zoti është, si kur të e fol, në qëtë moment, deri kur të lëqën fryma e fundit. Kjo është veç për ato i cili e bën jetë për i zatë Zotit. Zotit i rujt, i gëzuft, i njeruft. Allah unë a përdurët në dynjo edhe në akhirat, se po në presim pun të mëdha. Ju lutëm, mos u dërzoni. Ju lutëm, qëndroni së të ikë. Ju lutëm për hirtë Allahu, du nga dhe unë juj. Nuk ka ma mirë se në Kosovë. Vallaj, e bilaj, e talaj, nuk ka, me çdo respekt në mërgatën tunë, shumë i du, shumë i qmoj, shumë lutëm për ta. Ata e në pjesë integrale, historisë kalume, historisë bashkohore, historisë së ardhmes, derin kiamet, pa ta, nuk kena mundësi, pas Allahut asgja. Mirë po vlazën duhet një balancë, nuk buhot krejt me lëshu, nuk buhot krejt me lëshu. Zotin animoft, e në këfjelloft, e këta parin e këti populli, panvarsesht pozit e opozit, Allahu i drejtoft, e i bashkoft, Allahuma amin, inna hu el ju dhalik, u el qadiru alej. Thirë haqë marëm i kametin, e bënë gëtu me falë, forzën e gjomosë, e Zotin i shpërblift.